Unë dua të bëhem kalif, po ti. Ngjarja të cilën do u tregojmë në rreshtat në vazhdim, ka ndodhur në Andaluzi, gjatë dinastisë Omejade. Ajo flet për tre të rinj, të cilët punonin si hamall. Secili prej tyre kishte një gomar, me të cilin transportonin mallrat e udhëtarëve nga porti në destinacionin e tyre. Një nat, pas një pune të lodhshme, tre të rinjt ishin shtrirë për të pushuar, pasi kishin ngrënë darkë. Njëri prej tyre, Muhammed ibn Ebi Amir, u thot shokëve të tij: "Në të ardhmen dua të bëhem kalif i muslimanëve. Prandaj më kërkoni çfarë të doni që tani." Njëri prej tyre i thot: "Ti je hamall shumë i mirë, por për kalif nuk bën 5 lek." Por Muhammedi insistoi dhe u tha: "Supozoni se tashmë jam kalif, çfarë do të doni t'ju jap?" Ai u zhyt thellë në ëndra me sy hapur, saqë filloi ta imagjinoi vërtet veten kalif të muslimanëve. Ai e shihte veten në fronin e kalifit, të rrethuar nga këshilltarë dhe roje. Urdhëronte që fukarënjt të ndihmoheshin me ndihmë nga shteti e të tjerë. Njëri nga shokët ia ndërpreu mendimet duke i thënë: "Mirë, unë dua kopsht plot me lule." Muhammedi: "Po tjetër, çfarë dëshiron?" Hamalli: "Dua një stall me kuaj." Muhammedi: "Po tjetër, çfarë dëshiron?" Hamalli: "100 sklav." "Po tjetër." 100.000 dinar floriri. "Po tjetër." Shoku: "Më mjaftojnë këto opriesi besimtarve." Mandej Muhammedi u drejtua shoku tjetër: "Po ti, çfarë dëshiron të të jap kur të bëhem kalif?" Ai ia ktheu: "Miku im, ti je një cop hamalli, asgjë më shumë, dhe një hamall nuk mund të bëhet kalif." Muhammedi i tha: "Supozo se unë jam kalifi muslimanëve në këto çaste, çfarë do të doje të të jap?" Miku i tij i tha: "Është më kollaj të përplaset qielli për tokë sesa të bëhesh ti kalif." Muhammedi i tha: "Lëri këto, por kërko diçka, çfarë do qoftë." Shoku i tij i tha: "E po mirë, nëse ti bëhesh kalif i muslimanëve, më hip mbi një gomar nga prapa dhe më shëtit rrugëve të qytetit, ku te llalli të therras. Ky është një horr, një delengji dhe i pafytyr. Askush të mos i flas, për ndryshe hyn në burg." Me kaq biseda u mbyll dhe të tre zuri gjumi. Të nesërme në mëngjes herët, Muhammed ibn Ebi Amir fali sabahun dhe ul duke menduar: "Është e vërtet që një i ri që punon hamall nuk mund të bëhet kalifi muslimanëve. Një person që nuk i zhvillon kapacitetet dhe aftësitë e tij për realizimin e objektivit nuk do të mund të bëjë asnjë hap përpara." Ai u mendua gjatë mbi hapin e parë drejt objektivit të synuar. Ai mendoi se si hap të parë duhet të shiste gomarin dhe ashtu bëri. Gomari që duhet të shesim neve sot për të realizuar objektivat tona është të heqim dorë nga bindjet dhe obsesionet negative, të tilla si: "Unë nuk mundem, unë zblej asnjë grosh, nuk jam i aftë" e të tjerë. Këto bindje duhen ndërruar menjëherë me: "Edhe unë mund të kontribuoj në ndërtimin e shoqërisë, mund të lë diçka të mirë pas." Muhammed ibn Ebi Amir i hyri punës për të realizuar objektivin e tij. Ai vendosi të shërbejë në polici, ku la përshtypje të mira tek eprorët dhe kolegët e vet. Kështu filloi të ngjitej në detyrë dhe të bëj karrierë derisa arriti të siguroj postin e kreut të policisë së kalifit islam në Andaluzi. Me vdekjen e kalifit Omejad, vronin e kalifit emer të Ibiri, Hisham el-Mujed Billah, i cili ishte vetëm 10 vjeç, por a do të mundej ky fëmijë të menaxhoj kalifatin? Elita politike u pajtuan që t'i caktojnë tre kujdestar, të cilët i zgjodhën jashtë rrethit familjar të Omejadëve, me qëllim që të shmangin çdo mundësi komploti. Tek tre personat që do të kujdeseshin për mbarvajtjen e kalifatit, derisa të rritej kalifi, ishte edhe Muhammed ibn Ebi Amir, i cili më pas e mban kreti vetëm këtë post. Duke shfrytzuar moshën e vogël të kalifit, ai nxori një sër dekretesh si: "Ndaloj takimet me kalifin vetëm me lejen e tij, si dhe transferoi administratën e kalifatit në pallatet e tij. Ai organizoi ushtrinë muslimane dhe i zgjeroi territoret si asnjëherë më parë. Ka ngritur mbi 50 flamuj lufte dhe asnjërin prej tyre nuk e ka humbur. Në çdo luftë ai merrte pjesë personalisht, saqë më shumë qëndronte në udhtime dhe luftra sesa në pallatin e tij madhështor. Një ditë, pasi kishin kaluar mbi 30 vite nga shitja e gomarit dhe tashmë ishte kalifi musliman bej rrethuar nga dietar dhe princer, ati i kujtohen dy shokët e ti hamal. Me njerë dërgon ushtarët e ti dhe u thot: "Do të shkoni në filan bënd, ku do të gjeni dy hamal me këto tipare, do mi silni me njëherë këtu."
Ushtarët i gjetën dy hamallët në vendin e përshkruar nga kalifi. Ishin po ata dy persona që kishin qenë edhe më parë, e njëjta punë, të njëjtat fytyra, të njëjtat aftësi dhe njëjta logjik hamalli. Ushtarët u thanë prerazi: "Prisi besimtarve, u kërkon të paraqiteni tek ai menjëherë." Dy hamallët u përgjigjën me një gojë: "Prisi besimtarve, po çfarë kemi bërë? Ne jemi të pafajshëm, s'kemi bërë asgjë të keqe." Ushtarët i morën dhe i dërguan në pallatin e kalifit. Me të hyrë në sallën ku qëndronte kalifi, e njohën dhe i thanë njëri tjetrit: "Qen ka Muhamedi." Muhamedi ibn Ebi Amir, i cili tashmë njihej si Hajib Mansur, u tha: "A më njohët?" Të dy u përgjigjen një zëri: "Po, prije si besimtarve." Më pas, Hajib Mansur i drejtohet të pranishmëve dhe u thot: "Para 30 vitesh e kusur, unë dhe këta të dy punonim hamall. Një natë, pas ishim lodhur po bisedonim, dhe në një moment u thash: nëse bëhem kalifi muslimanve, çfarë do të donit prej meje?" Mandej, duke ju drejtuar njërit prej tyre e pyeti: "Çfarë kërkove ti asa kohë?" Miku ju përgjigj: "Të kërkova kopsht e plot lule." Hajib Mansur: "Po tjetër?" Hamalli: "Një stall me kuaj." Hajib Mansur: "Po tjetër?" Hamalli: "100 sklav." Hajib Mansur: "Po tjetër?" Hamalli: "100.000 dinar floriri." Hajib Mansur: "Po tjetër?" Hamalli: "Ka që ishin në prije si besimtarve." Hajib Mansur: "Veç kësaj, do të kesh një rrog dhe ke të drejtë të vish tek unë kur të duash." Mandej, Hajib Mansur ju drejtua hamalli tjetër dhe e pyeti: "Po ti çfarë më kërkove atë natë?" Hamalli i tha: "Më falo prije si besimtarve." Hajib Mansur: "Jo për Zotin, do u tregosh të gjithëve se çfarë kërkove nëse bëhem kalif." Hamalli tha: "Për hir të miqësisë o prije si besimtarve." Hajib Mansur: "Jo, duhet u tregosh çfarë doje." Hamalli: "I kërkova që nëse bëhet kalif, të më hip prapa mbi një gomar dhe të lalli nga pas të thërras ndër njerëz. Ky është horr, një delengji dhe i pa fytyr. Askush të mos i flas, për ndryshe hy në burg." Hajib Mansur ju drejtua ushtarve të tij dhe u tha: "Merreni dhe veproni ashtu siç deshi, me qëllim që të ndërgjegjësohet se Zoti është i plot fuqishëm për gjithçka." I dashur vëlla, e nderuar motër, a mendoni se edhe ju mund të realizoni ëndrat tuaja? A besoni se Zoti është i plot fuqishëm për gjithçka? Thot profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, në një hadith kutsi, se Zoti thot: "Unë jam tek pritshmëria e robit tim. Prandaj, le të pres ai prej meje ç'të doj." Nëse pret dhe beson se Zoti do të përkrah dhe të ndihmoj në rrugën e realizimit të ëndrave, dije se ashtu do të ndodh. Vëllai nderuar, motër e nderuar, lexojeni këtë thënie dhe vendoseni në dhomën tuaj me qëllim që të mos e harroni kurrë. Thot Ibn al-Qayyim: "Zoti nuk e humbet mundin e dikujt që përpiqet dhe nuk ja humbet kurrë shpresat." Në një thënie tjetër Ibn al-Qayyim thot: "Nëse një njeri qëndron përballë një mali me një jetin për ta zhvendosur, do e zhvendos.